Sot është 1 qershori, festa kushtuar fëmijëve në mbar botën, e ndërsa edhe Durrësi, qendra e dytë më e rëndësishme në vend, është mbushur me ngjyra festive, edhe 1 qershori ka 2 anë medalje. Ata janë fëmijët e rrugës. Sot për ta nuk ka fest. Askush nuk është kujtuar për këtë kategori, dhe pse nuk janë të pakët. Shkujdesur, si gjithmonë në kushte minimale ushqyerje dhe veshje, dhe sot në ditën e tyre ata janë parë duke lypur. Adrianet Televizion sjell sot imazhet e marra në rrugë dhe sheshe të bashkisë së Durrësit, ku kjo kategori fëmijësh ka kaluar si çdo ditë tjetër, pasi askush nuk është kujdesur sot për ta, askush nuk është kujtuar se sot është dita e tyre. Sot edhe këta fëmijë meritojnë vëmendje, ashtu si dhe fëmijët e qendrës së kujdesit ditor Kindenland.